Kompania telefonike One ka lënë qindra qytetarë pa ju ofruar shërbim, pasi sistemi nuk funksiononte. 10 denoncime kanë bërritur nga abonentët e One në televizionin Ora News. Pas një vëzhgimi rezultoi se sistemi nuk punonte. Për më tepër, punonjësit nuk mund të jepnin informacion se kur do të rikthehej. A erdhi sistemi? Ju ka thonë gjë kur si? Jo, pra, po si po punon. Gjenë pa ofertë. Nuk si e ka. Sot mund të punon sistemi fare. Do të mos e bëni me fare. Po. Erdhi sistemi? Po. Mirë sot. A keni sistem? Ja, ndesh problemi përgjithshëm, që shumë aso këndodhe Disa ditë më parë, Autoriteti i Komunikimeve Elektronike dhe Postare ka gjobitur me 100 milion lekë kompaninë celulare One Albania. Një ndër problematikat e konstatuara nga AKEP ka qenë ndërprerja e menjëhershme e sinjalit, në rast se abonenti nuk paguante detyrimin mujor deri në datën 18 të çdo muaji. Me sa duket, problematikat me kompaninë One nuk kanë fund, pasi qindra klientëve sot nuk i është ofruar shërbim.